A një report ka siguruar dosjen e plot që çoi në prangosjen e Enkel Velës, 31 vjeçarit nga Tirana të dyshuar për veprën penale të pedofilisë. Siç dhe shihni në këtë faksimile, gjithçka ka nisur nga hetimet e palës gjermane të përcjella në Tiranë më 20 maj të këtij viti, ku rezulton se një adresë interneti e identifikuar me IP 92-60-227 më 30 janar kishte shkarkuar dhe ruajtur material pornografik. Sipas faksimiles, këto materiale ishin shkarkuar nga rjeti i Danki 2000, por hetimi i palës gjermane kishte bërë të mundur vetëm identifikimin e IP-s, thënë ndryshe adresës së kompjuterit. Sipas informacioneve të palës gjermane, IP e cila rezultoi se përdorej nga Enkel Vela, kishte kryer aktivitet të palishëm dhe të dyshuar për pedofili prej 3 muajsh. Me të marrë këtë informacion, pala shqiptare do të lokalizonte adresën e cila i përkiste Enkel Velës, ndërsa me kërkesë të sektorit të krimit ekonomik, Gjykata e Tiranës dhe autorizimin për kontrollin e kompjuterit të Velës. Aktualisht në hetimet për Velën janë përfshirë dhe autoritetet gjermane, të cilat po lokalizojnë të gjitha kontaktet që 31 vjeçari nga Tirana mbante në komunikimet virtuale, pasi dyshohet se ai ishte pjesë e një rjeti ndërkombëtar të pedofilisë. Këto dyshime hetuesit shqiptar dhe ata gjermani kanë bazuar mbi lëvizjet e shpeshta që Iriu ka jashtë vendit, përfshi dhe udhtimin e tij të fundit drejt Greqisë, ku ka qëndruar nga 22 qershori deri më 3 korrik. Burimet të rezervuara nga Prokuroria e Tiranës i thanë një raport se 31 vjeçari Vela, personi që shihni në këtë foto, është arrestuar sapo ka mbërritur në Rinas më 3 korrik, pasi ndaj tij hetimet ishin kryer në mungesë dhe gjykata kishte caktuar arrest me burg. Bazuar në këto prova dhe fakte, prokurori Arman Gurakuqi ka kërkuar një ditë më parë në gjykat arrestin me burg ndaj Velës, mas kjo e pranuar nga gjykata.